Lavjo? Këtu nuk ka asgjë për të pasur dilema, çështja është cila do prokurori. Qoftë edhe më i dobti në Republikën e Shqipërisë, qoftë edhe prokurorët e fjerit të Elbasanit apo edhe të Tiranës, jo thjesht Spaku, do kishin domosdoshmëri për të thirrur zotin Arben Ahmetaj shumë më herët. Edhe për çështjen e incineratorëve, ku sërish zonja Klosi del e përfshirë, është pjesë e bordeve, është pjesë e institucioneve, është pjesë e firmave. Ndërkohë, nga ana tjetër, ne kemi zyrtar të shtetit me nga 1 milion e gjys, 2 milion lekë rrog neto, të cilët kanë nga 5 shtëpia pasi fillojnë punë dhe shkojnë atje me një garzonjere dhe kjo është pak e mistershme, nuk e di pse duhet të quhet e mistershme, të qesharake, të diskutosh a ka s'ka korrupsion. Se gjithë thelbi ky është. Ato janë para korrupsioni. Pavarësisht se i ka marrë Rozeta Dobi, Javier Dobi apo Spartak Dobi. Çdo gjurmë të kurke ujkun. Po tash aty janë 1 milion euro, mes keshit, bijuterive, aty janë 6 apartamente, që të gjashta me para që vinin. Pak të nëse i referohemi dëshmive të Rozeta Dobit po, me para që vinin. Nga e vinin para që vinin me çanta. Çan këto para që vinë te një zyrtaruce e zakonshme e Republikës siç ka me mira. Tu s'ka asgjë për diskutuar atë që për burr. Ne kemi këtu në këtë emision. Po, diskutuar. Kemi qenë sërish me Flavion dhe në atë emision ne ngritëm një hipotezë të një skenimit. Disa javë më pas Rozeta Dobit doli e tha domun që kjo është një skenuar. Pra, të gjitha dyshimet të shkojnë tek varianti tjetër, domthonë që çdo gjë është pyetje legjitime. Çfarë interesi kishte zonja Dobi të bënte këtë denancim nëse paratë ishin të paligjshme? Le të themi edhe një herë kësaj situate dhe deklarimeve që bëhen kohë pas kohe. Nëse nuk kanë vjedhur para dhe më vitet pjesë e vogël atyre parave ose edhe të gjitha minimumi mbyllgojën. E kanë bërë të tjerë, më falë, e kanë bërë të tjerë, që është jashtë që paktën, nëse i referohemi telefonatës të zotit Ahmetaj, që ai flet i interesuar me zonjën Klosi për këtë shumë çuditshme parash para prake, para 125.000 eurove, do të thotë që ato para zonja Klosi, si do qëfë, duhet i justifikonte për faktin si mungonin. Pra, Ahmeta Klosi duhet i tregonte njerëzve që